Në festa në datat e shënuara mund të shihet në kuk edhe të vegjelve. Por në këtë ditë nuk bën ti mungoj askujt plisi, pasi këtu në Mitrovic po shënohet dita e tij. Bile një 18 vjeçar, përveshin e të cilit klani pati raportuar rreth 2 vite më parë, po e pengon fakti se moshatarët e tij nuk e përdorin atë. Jo lotrie, plesin se të vërtet po atri ka shumë pak. Tu pore po shumë njerëz që erdhën plisin në kese, plisin në kese nuk mohet, plisin mohet në kuk. E për ta nisur manifestimin është zgjedhur shtatorja i sabuletinit, vetëse qeleshja e tij nuk duket të pastër në këtë ditë. Më pas, burra gra me plisa marshuan sheshit të qytetit. Plisi duhet më mbajtë se është simboli kombëtar, për sa e mbajnë nuk e di. Ditën e plisit, këta që erdhën nga shumë troje shqiptare, vazhduan ta shënojnë në kullën e Isës në boletin, e bajraktari ka një flamur unik. E ardhe në boletin në vitin e 5 që kur festohet këtë dit, e ka një arsye të fuqishme. Po kujnë këtë jeti ka postisi bahije së Isa boletini? Për ta forcuar mendimin organizatorit Ismet Krasniqi Lala, dikush tregoi edhe një fakt. Gjitha fotot dhe ilustrimet për vizitën e tij në Londër në vitin 1913 e paraqesin Isën me ples. E në odën e kullës jehoi lahuta. Për pak minuta, këtu në këtë zonë të Zveçanit, qëndroi edhe kryetari i Mitrovicës Jugore Agim Bahtiri, që pas këngëve patriotike përsëriti se nuk ndahet Kosova. Po ato dëshirë me kënu një kongë, po më duhet në shkuë se këmë të takim të gjerë zakonëshë. Falim dhe shumë. Se nuk ndahet Kosova e than edhe të tjerët brenda odës. Po, një shkurë të thejës, jëmë kanë shkuë një amorë 5 eurë që ku më bletë se din nuk ndahet Mitrovica, se që është nuk e punë, a kështë një shkuë një amorë 5 eurë. Fjallet vetë se vinin në nëzëheshin, nga kjo pjesë e veriju të Kosovës. Ta mërë vesh promirë, Serbi, unë mi ko Oleksi, se shqiptorë tjelë bo, zotë për veti. E kur fjallet pëshonin, krisnin kënga e valja.